kishin ezauruar fuqitë e tyre ushtarake dhe po shkonin drejt një lufte të tretë botërore dhe për këtë arsye ndaluan. Aktualisht nuk e kemi këtë kapacitet, pra forcat ushtarake që mund të hyjnë të këtij koalicioni të vullnetshme të vendeve të Evropës, edhe po të hyjnë, nuk kanë asnjë kapacitet të atillë që të arrijnë të bllokojnë në gjithë linjën e frontit prej 1400 kilometrash linjë fronti, forcat ruse në avancimin e tyre dhe në shkatërrimin e këtyre kapaciteteve ushtarake të Ukrainës. Pra është e pamundur që kjo të ndodhi dhe nuk ke si ta detyrosh atë tjetrin që të të pranojë kërkesën tënde kur ai vazhdon të jetë në avantazh. Dakord, dakord. Ndërkohë, Dritan, kemi gjithmonë edhe takimin, se kjo ndodhi pas deklaratës, pas telefonatës Trump-Putin dhe vendimit për një takim në Budapest midis Trumpit edhe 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 Putinit. Po përflitet për shkëmbim territoresh midis Khersonit, Zaporizhjes, Donetskut, Luganskut, çfarë dimë deri tani, domethënë çfarë çfarë qarkullon dhe ajo që më bën përshtypje është pse e ka kaq merak Putini fjala vjen Donetskun. Atëherë duhet të kemi një gjë parasysh, që e gjitha kjo që po thotë është ka ardhur nga mediat dhe kryesisht nga mediat amerikane, nga Washington Post, e cila është një media e cila kontrollohet nga CIA totalisht dhe ë për ju i bazon në një shkrim të Washington Postit të para mos gaboj një ditë mbas bisedime, a dy ditë mbas bisedime, mbas bisedës telefonike, i cili përcakton thotë që Putini i kërkoi Trumpit këtë lloj shkëmbimi. shkëmbimi. Në realitet nuk ka ndodhur një gjë e tillë dhe nuk mund të ndodhë një gjë e tillë. E gjitha kjo është pjesë e asaj luftës hibride që Perëndimi është duke bërë ndaj Rusisë. Duhet të kemi një parasysh çfarëdo lloj lufte në konceptin e vet është hibride. Pse është hibride? Dhe termi hibrid është një term i shpikur nga Perëndimi. Pra, nuk është një term që i përket ë as doktrinës dhe as parimeve ushtarake ruse. Në doktrinën dhe në parimet ushtarake ruse dhe në konceptin ushtarak rus, termi hibrid nuk ekziston fare, nuk e gjen në asnjë dokument të tyre. Nuk e gjen. Termi hibrid është i shpikur nga Perëndimi, për arsye se Perëndimi, duke qenë se ka bërë disa luftra, luftra kundër terrorizmit, luftra kundër asaj, luftra kundër kësaj, pra këto i ka quajtur luftra hibride, luftra kundër dronëve, luftra po, kundër po. luftra diplomatike të gjitha, por në në konceptin e vet, çdo lloj lufte është luftë hibride, sepse ti bën një luftë konvencionale, e cila është ajo që bën terren dhe normalisht që paralel me kësaj ti shkon ke luftën mediatike, ke luftën diplomatike, të cilat shkojnë paralel dhe këto janë pjesë e asaj që quhet luftë, pra në total kemi një luftë, pavarësisht se koncepti është tjetër dhe është krijuar. Dhe këtu është ndarë lufta hibride dhe kjo që po bën Perëndimi tashmë me këto shkrime është pjesë e luftës hibride për të krijuar atë idenë brenda ultranacionalistëve ë rus që Putini është duke tradhtuar Rusinë në mënyrë që të arrihet që këta ultranacionalistë rus të organizojnë një lloj puçi ushtarak siç tentoi të bënte ë edhe Prigozhinin, Prigozhini, me Wagnerin. Në me Wagnerin në mënyrë që të rrëzojnë Putinin nga pushteti. Ë dhe është pjesë e kësaj lufte hibride që CIA është duke bërë dhe Perëndimi është duke bërë ndaj asaj. Putini nuk ka asnjë tagër sot për sot ligjor që të afrojë shkëmbim territoresh, për arsye se Lugansku, Donetsku, Zaporizhia dhe Kherson janë territore të cilat janë kanë kaluar me referendum si pjesë e Federatës Ruse dhe janë miratuar edhe në parlamentin rus. Pra i vetmi që ka tagrin ta bëjë këtë është vetëm parlamenti, nuk është Putini. Pra Putini nuk ka asnjë tagër ligjor për ta bërë këtë dhe as faktik për ta bërë këtë, por ideja në këtë aspekt, kjo lufta hibride zhvillohet në dy drejtime. Pra, këto shkrime të japin në radhë parë duan të krijojnë konceptin që ky që ofron këtë do me thënë që Rusia është diktaturë, pra vendos Putini për gjithçka. Pra kjo ideja që ata janë diktaturë, ne jemi demokraci. Pra ndërkohë që këtej neve jemi një autokraci totale, pasi demokracia nuk ka funksionuar ndonjëherë dhe nuk kemi pasur ndonjëherë demokraci. Kemi pasur vetëm një skllavopronari moderne, asgjë tjetër. Dhe krijojnë idenë se neve jemi të mirët, ata janë të këqinj, sepse ai është personi që vendos atje, kurse këtej neve vendosim shumica që s'na pjerr kurrkush. Ëh? Kurse atje vendos vetëm një person. E para kjo dhe e dyta të krijojë këtë idenë që thash që të krijojë këtë ndarjen e brendshme dhe ultranacionalistët, sepse ka aktualisht sot ultranacionalistë të zëshëm në Rusi, të cilët flasin dhe i kërkojnë Putinit edhe haptazi edhe qeverisë ruse që të ndërmarrë sulme masive ndaj Ukrainës, të shkatërrojë gjithë, por problemi i këtyre njerëzve është sepse edhe Perëndimi, edhe këta njerëz nuk e kanë kuptuar asnjëherë konceptin e luftës të cilën bën Rusia. Pra, aktualisht kjo luftë që po ndodh nuk është vetëm një luftë për arsye territoriale. Perëndimi gjithnjë e ka konceptuar luftrat për arsye territoriale sepse gjithnjë ka qenë kolonist, pra kolonialist. Kolonializmi vetëm në bazë të territorit e përcakton luftën. Lufta që po ndodh aktualisht sot midis Perëndimit dhe Rusisë, sepse lufta po ndodh midis Perëndimit dhe Rusisë, po po zhvillohet në Ukrainë me anë të ukrainasve, pra Ukraina po bën proksin, pra për këtë jemi të vetëdijshëm të gjithë. Është një luftë për çështje parimesh dhe konceptesh. Pra, Rusia po ofron një luftë parimesh dhe konceptesh të ndryshme, ndërsa Perëndimi ka një luftë parimesh dhe konceptesh të tjera, një luftë në të cilën gjithë të gjitha luftërat që ka bërë Perëndimi nga mbarimi i Luftës së Dytë Botërore deri më sot kanë qenë pa një objektiv strategjik. Le të marrim më të fundit luftën e Irakut në 2003-shin, të rrëzojmë, u rrëzua nga pushteti Saddam, Saddam Husseini dhe Bushi doli dhe tha që mission accomplished. Ndërkohë që për këtë mission accomplished, për këto muaj të cilët ndodhi kjo përplasje, ushtria amerikane humbi vetëm 74 veta. Ndërsa nga momenti që deklaroi mission accomplished deri në momentin që u tërhoqën trupat, 5600 ushtarak të vrarë. Pra, nuk ka pasur asnjë strategji për çështjen e luftës, nuk e ka konceptin e strategjisë luftës. Ndërsa rusët kanë një koncept strategjik, demilitarizim të kësaj dhe po ecin drejt kësaj demilitarizimi. Dhe koncepti ka të bëjë kur kur sulmon pjesa tjetër, pra hajtë të sulmojmë siç sulmon Izraeli të shkatërrojmë gjithçka, kurse këta me goditje kirurgjikale, pra po mundohet të japi botës tjetër një lloj koncepti të ndryshëm. Në rast se nuk e kuptojmë konceptin në cilin ata funksionojnë, neve kemi për të vazhduar gjithnjë të ecim në rrugë të gabuar dhe nuk do mundemi asnjë rast të fitojmë dhe as të shkojmë drejt një paqe. Po cili mund të jetë skenari Dritan i takimit Trump-Putin? Unë nuk mendoj që ka ndonjë skenar. I cili me thënë drejtën duket sikur po shtyhet dhe kjo sipas mediave, sepse Marco Rubio dhe Lavrov ende nuk nuk kanë bërë atë takimin paraprak për cilin nuk është përcaktuar një takim, nuk po shtyhet. Bisedë ka pasur një bisedë telefonike midis Marco Rubios dhe Lavrovit, Lavrovit po. të deklaruar nga të dyja palët. Në këtë bisedë nuk është biseduar për një takim ndërmjet tyre të dyve, po është biseduar për çështje të tjera që kanë të bëjnë me takimin po Putinit dhe Trumpit. Pra nuk është lënë takimi dhe u la takimi dhe u shty. Atëherë do themi që u shty. Pra nuk po ndodh. Në momentin që do lihet një takim, unë mendoj që takimi dhe është përcaktuar në bisedën e tyre që takimet midis Marco Rubios dhe Lavrovit do të ndodhin në Moskë. Pra Marco Rubio do udhëtojë drejt Moskës. Rubio do shkojë po, në Moskë. Do shkojë drejt Moskës për të rënë po, dakord për të biseduar për mënyrën se si. Uh, unë nuk besoj që atje do të kemi ndonjë bisedë të madhe në Ukrainë, në Hungari. Ajo çka po ndodh në Ukrainë, në Hungari dhe çfarë do ndodhi në Hungari, ka të bëjë më shumë me PR-in politik që i nevojitet dhe kohën që i nevojitet një lloj armë, shiko, një lloj armëpushimi që Trumpit i nevojitet tashmë për politikë të brendshme. Por i nevojitet edhe Putinit kjo ta përdori këtë kundër Evropës. Pra Evropa është ajo që po bën këtë koalicionin e të vullnetshme që po i fryn kësaj për të vajtur në luftë me Rusinë dhe ndërkohë po, që do ti organizon një bisedim me Trumpin, automatikisht kjo e ftof Evropën nga çdo lloj ndërhyrje. Pse e ftof Evropën? Sepse kur Evropa po ndërhyn atje me shpresën që nesër Amerika të mbështesi po, po, Evropën, pra t'i ruaj shpinën, po ndërkohë që kjo Amerika ulet me Rusinë, atëherë kjo shpinë është e paruajtur. Po, po, herën e fundit kur ishim Dritan, kur ndodhi takimi në Alaskë, Trump u rikthye në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Shtëpinë e Bardhë kishte të ftuar liderët kryesorë të le themi të Europës, Starmer, Macron, Merz, Meloni e tjerë. Atje pamë që pavarësisht asaj që Trump në një farë mënyre ekspozoi që është rënë dakord për një takim me me Putinin, u duk sikur jemi drejt një paqe afatgjatë, thoshte Trump, jo një armëpushimi. Ndërhyrja e këtyre koalicionit të vullnetit të mirë të europianëve ka bërë që Trump të tërhiqej dhe të të ta linte, le të themi, luftën të vazhdonte dhe të rridhte ashtu siç ishte. Vazhdimi pra, i luftës është në favor të Rusisë në këto kusht, në këto në këto kapacitete dhe në këto kushte që jemi. Nuk është aspak në favor as të Bashkimit Evropian as të NATO-s. NATO dhe Bashkimi Evropian janë duke u demilitarizuar dhe duke treguar që nuk kanë asnjë kapacitet ushtarak dhe po e nxjerrin NATO një organizatë obsolete e cila nuk ka më asnjë lloj vlere. Po, në këtë aspekt. Po, a di çfarë, Dritan, se kam qejf të ta them këtë se po e lexoja tek tek Ekonomist, më duket The Economist, thotë me ritmin e deritanishëm Rusi, Putinit do t'i duhen 103 vjet për të pushtuar gjithë Ukrainën. Nuk e di a e ke parë këtë. Prandaj është e kam parë këtë, pra për koncept të thash, këta hynë në konceptin kolonialist që të pushtimit të territoreve. Prandaj them, janë dy koncepte të ndryshme të cilat luftojnë aktualisht. Perëndimi ka konceptin e marrjes territorit, pra unë e marr territorin, po ti nuk e kontrollon territorin. Prandaj e dhash shembullin e Irakut. Po, po. E mori territorin e Irakut, po nuk e kontrollonte territorin e Irakut dhe degjeneroi në një luftë civile, në një shkatërrim dhe në humbje të mëdha. Ky është koncepti në cilin Perëndimi funksionon. Pra ta marr territorin dhe them e fitova luftën, jo ti s'ke fituar asgjë. Ti e fiton luftën kur e kontrollon territorin. Dhe si e kontrollon territorin? Kontrolli i territorit vjen duke eliminuar fuqinë ushtarake të armikut. Dhe kjo është koncepti strategjik i Rusisë, që e kanë vendosur edhe detyrë forcave të tyre ushtarake, pra demilitarizimi totalisht i Ukrainës. Po, ky po. demilitarizim nesër çfarë do të bëjë? Në rast se këta pa, pavarësisht se çfarë lloj llogaritje që këta kanë bërë, kanë bërë totalisht gabuar, pra nuk funksionon në atë aspekt siç e kanë bërë këta, të llogaritje. Demilitarizimi do të thotë që për një kohë shumë të shkurtër Ukraina të mos ketë më kapacitete ushtarake për të mbajtur. Aktualisht në rast se ky çdo gazetar që ka shkruar këtë dhe kjo media që ka shkruar këtë, Financial Times, në rast se do të jo, kishin lexuar The Economist. Edhe The Economist. Në rast se do të kishin lexuar atë tjetrën para regjia. Para dy javësh ka pasur një shkrim interesant për herë të parë ndodhte ky shkrim në Ukrainë, Ukraina Pravda. Ukraina Pravda, e cila është gazetë shtetërore, pra gazetë e qeverisë. Para dy javësh. Para dy javësh ka pasur një shkrim shumë interesant, e cila tregonte për çështjen se si ndodhet gjendja e frontit. Dhe ajo thoshte që fronti është në rënie për arsye se thoshte nuk ka mungesë trupash, duke pas pasur mungesë, duke pasur mungesë trupat. Në të gjithë të dhe merrte dhe ajo merrte Zaporizhen. Kishte vajtur po, në Zaporizhë dhe thoshte në këtë zonë e Zaporizhës. Pika nga pika, pra pika ushtarake në front, në vijën e frontit ukrainase nga pika tjetër. Ishin me largësi fillonin nga 300 metra deri në 1800 metra për këtë mungesë. Dhe thoshte në këtë 300 metrësh, që është shumë madh, shumë diferenca shumë e madhe 300 metra, sepse ti e ke terrenin e pyllëzuar. Hynin me nga 2 dhe me nga 3 forcat ruse dhe kalonin në thellësi, duke kaluar në thellësi. Atëherë ishin evidentuar që forcat ruse me nga 3 veta, që i kemi parë edhe me filmime me nga 3 veta që kanë filluar të kalonin këtë territor, pra në këtë hapësirën prej 300 metrash, prej 500 metrash, prej 800 metrash, prej 1800 metrash, pra i fuste dhe kishin arritur ta kalonin dhe të evidentonin deri në thellësinë 12 kilometra, në thellësinë 12 kilometra ndodheshin operatorët e dronëve. Dhe po. pasi evidentonin vendndodhjen e operatorëve të dronëve, atëherë jepnin këtë vendndodhje forcave ajrore ruse të cilat bombardonin dhe ka pasur raste që kanë mbërritur deri në 25 kilometra ku përcaktonin vendndodhjen e artilerisë dhe është goditur edhe artileria dhe bazat e logjistikës. Prandaj koncepti, këtë thoshte Ukraina Pravda dhe kushdo mund ta gjejë në Ukraina Pravda këtë, para dy javësh, pra është shkrimi i po. Ukrainës Pravda, nuk nuk është ajo që po thotë Dritan. Dakor, po. E pranojnë ata. Dhe e dyta thoshte problemi më i madh i kësaj, problemi më i madh i kësaj lufte është logjistika. Dhe këta që kanë shkruar nuk kuptojnë konceptin e thellësisë strategjike dhe thellësisë strategjike të logjistikës. Rusia aktualisht ka thellësi strategjike, pra logjistikën e saj e ka të garantuar, ti nuk ja rregullon, ajo prodhon çdo ditë. Ukraina nuk ka logjistikë të garantuar, për arsye se duke mos pasur forcë ajrore dhe mbulimin ajror e ka zero, aktualisht të gjithë logjistika që vjen është nën goditjen dhe baza logjistike i ka në kufi. Baza logjistike i ka këtu, në kufi me Poloninë, baza logjistike. Dakor, po. Dhe imagjinoni baza logjistike që të vijë deri këtu. Pra është një rrugë e gjatë e cila është nën kontroll, totalisht. Sepse është territor i pakontrolluar, i pambajtur, sepse i ka përmbledhur forca këtu. Dhe kjo është e kushtueshme. Logjistika e tillë është tepër e kushtueshme dhe për këtë fliste edhe ky shkrim. Pra, shkrimi fliste edhe për çështjet logjistike, të cilat është problem i madh për të sjellë sot thoshte karburant. Dakor, po, Dritan, kjo viza aty, a nuk është harta e Khersonit kjo, domethënë kjo këtu. Po. Po. Domethënë Khersonin, Zaporizhën dhe Donetskin ende nuk i ka marrë tërësisht Rusia, nuk i ka pushtuar tërësisht. Jo, nuk i ka pushtuar. Këtë thoshte ky shkrimi, se këtu e ka marrë dhe hartën. Po këtu është problemi. Thotë i duhet 5 vjet me po, këto pra, po. ritme. Nuk i duhet 5 vjet me këto ritme. Unë ja them dhe vitin në 2027 kjo mbaron janë të gjitha të marra, sepse nuk llogaritet me ritmin se këta që gabimi i tyre është llogaritet me ritmin, me ritmin që ecën. Pra sot ata mund të ecin 1 kilometër, 100 metra dhe duke llogaritur ti me ritmin ditor të marrjes së territorit, ata bëjnë gabim okay, tjetër. Nuk llogaritet në këtë mënyrë. Lufta nuk llogaritet me ritmin ditor të ecjes, llogaritet me kapacitetet tua ushtarake dhe shkatërrimin e kapaciteteve ushtarake të armikut. Pra në momentin që ti po, po, eliminon forcat armike dhe ky nuk ka fuqi, si të thash, ky 300 metrëshi nesër bëhet 1 kilometër. Kur bëhet 1 kilometër, ai hyn këtu dhe të krijon ato xhepat, pra po, po, janë krijuar këto xhepat. Për këtë arsye krijojnë këto xhepat, sepse ti nuk ke kapacitet të mbash po, po. frontin në vit, pra unison, dhe ai hyn dhe të krijon këto xhepat ose thesat operativ që quhen ose xhep operativ që quhet në terminologjinë ushtarake, dhe ta lëviz të frontin, pra i fut në xhep operativ dhe kjo vjen humbje dhe humbje të kapaciteteve të tua ushtarake dhe njerëzore. Dhe në momentin që ti nuk do kesh kapacitete për ta mbajtur këtë, atëherë çfarë do bësh? Ti je detyruar të tërhiqesh. Dhe atëherë si do justifikohet kjo gazeta nesër kur kapacitetet ushtarake ukrainase do të thonë në një moment caktuar që ne do të tërhiqemi në këtë vizë sepse nuk kemi më kapacitete ta mbajmë këtë vijë fronti. Dhe në moment që do heqin atëherë këta do t'i marrin 10 kilometra brenda ditës. Atëherë në rast se të llogarisim me ato 10 kilometrëshin brenda ditës, me atë po, po. shpejtësi që kanë llogarisur, atëherë i bie që ta marri për dy javë gjithë Ukrainën. Pra, kam them konceptin në cilin ata bazohen është një po, koncept propagandistik për të krijuar idenë se Rusia nuk ka kapacitete, nuk ka fuqi. Është më shumë për PR të brendshëm politik të Evropës për të bindur qytetarët evropianë, shiko, Rusia, Rusia s'ka fuqi, se po të kishte fuqi do i kishte marrë. Pra ajo nuk e merr dot. Qëllimi i Rusisë në këtë aspekt nuk është marrja e territorit dhe asnjëherë s'ka pasur interes për marrjen e territorit të Ukrainës, sepse nuk e mban dot territorin e Ukrainës. Sepse në rast se do ta mbajë territorin e Ukrainës, duhet të angazhojë gjithë popullin e saj. Por rusët e kanë parë historinë gjithnjë si një çështje për nga e cila nxjerrin mësim, kurse Perëndimi historinë e ka lexuar dhe e lexon vetëm si për të kaluar kohën, si çështje kalimi kohe. Rusët nuk i hyjnë më këtyre luftrave për arsye se kjo luftë do të sillte një depopulizim, pra një humbje demografike të tyre. Në Luftën e Dytë Botërore, ata humbën 27 milionë dhe është një humbje demografike shumë e madhe për një popullatë. Një Ukrainë. Dhe tashmë ata nuk rrezikojnë më që të humbasin edhe 10 milionë rusë për të marrë dhe për të mbajtur Ukrainën. Pra rusët e shohin historinë si leksion, nuk e shohin si për të çështje kalimi kohe. Ne perëndimorët e lexojmë sa bukur themi dhe kaq dhe aty mbyllemi. Dritan, ndërkohë më bëri përshtypje që në takimin ose në lidhje me vend takimin në, në Budapest, Zelenski ishte shprehur që është vendi i gabuar. Pse ky qëndrim, le të themi, i, i Zelenskit? Sepse prej fillimit Zelenski ka pasur përplasje me Budapestin, pra me Viktor Orbanin. Disa herë i kanë ndaluar edhe çështjet e gazit, pra gazin që vjen nga Rusia që merr ata e kanë ndaluar, dy tre herë e kanë sabotuar tubacionin e gazit që vjen andej, pra problemet, për arsye se Hungaria ka qenë gjithnjë kundra kësaj lufte dhe ka deklaruar dhe nuk ka lejuar që nga momenti i fillimit të luftës e deri në këto momente që po flasim bashkë, nuk ka lejuar që territori i saj të përdoret për të çuar ndihma ushtarake në Ukrainë, në Ukrainë dhe as të përdoret si bazë për logjistike për Ukrainën. Pra, përplasja e tyre është përplasje politike, por është edhe përplasje etnike. Për arsye se Ukraina ka një pjesë të territorit të Hungarisë të banuar me qytetarë hungarezë, për cilën Hungaria ka kundërshtuar prej fillimit që të mos merren qytetarët hungarezë, ata që janë me pashaporta, sepse Hungaria i ka pashaporta, i ka para, i ka paraqitur, i ka pajisur me pashaporta hungareze qytetarët atë etnitetin hungarez që jeton në Ukrainë dhe ka kërkuar që duke qenë se janë edhe qytetarë hungarezë të mos merren me dhunë në dhe të çohen në vijën e frontit në luftë kundër Rusisë. Ukraina nuk e ka marrë parasysh këtë dhe ka pasur edhe përplasje disa herë në këtë aspekt. Prandaj them që e quan të gabuar për arsye se nuk mundet të ndikojë dhe nuk ka asnjë lloj kapaciteti ndikimi dhe nuk ka në Hungari, nuk ka as komunitet ukrainas që jeton atje, me të cilin do mund nesër të organizonte qoftë edhe një protestë për sy e faqe. Ndërkohë Dritan Andrei Bezrukov, një ish agjent rus, e ka paralajmëruar Putinin që të mos udhëtojë drejt Budapestit për të takuar Trumpin, sepse një mund të vritet nga një nga britanikët. Pra ka një komplot nga britanikët për ta Unë mendoj që këto janë të pabaza. Jo, sigurisht, këto qarkullojnë nëpër pra, media, por jo, ideja është, ideja është sa sa që, i garantuar. Unë nuk mendoj që do të britanikët ose dikush tjetër do të guxonte që të bënin këtë gjë të tillë, pra vrasjen e presidentit të Rusisë në këtë aspekt, për arsye se automatikisht kjo do të cënonte pra vrasja e presidentit të Rusisë nga çdo lloj vendi e ndodhur në Bashkimin Evropian, automatikisht do të kalonte në një luftë të tretë dhe do të thoshte që Rusia në këtë moment do të përdorte raketat e saj bërthamore për arsye se në doktrinën e saj e ka që në mënyrën në momentin që cënohet pika 9, pika 19, s'e mbaj mend mirë tash cila është e doktrinës nukleare ruse, përcakton qartësisht që thotë që në momentin që cënohet ekzistenca e shtetit rus, pra ekzistenca e shtetit rus, edhe në formë konvencionale, pra edhe në formë konvencionale dhe vrasja e një udhëheqësi është çështje konvencionale, pra, në, atëherë në këtë moment Rusia përdor raketat e saj bërthamore ndaj e ka, atyre që e ka pjesë, e ka, e ka pjesë të doktrinës së saj dhe askush nuk do të hynte kësaj dhe nuk i leverdiste kësaj dhe në këtë moment që do të ndodhte Evropës nuk do t'i dilte dhe Amerikës nuk do t'i dilte për zot as as më falni Anglisë nuk do t'i dilte për zot as Amerika në rast se kjo do ndodhte. Po unë nuk besoj që kjo do ndodhë. Këto janë skenare, këto janë skenare imagjinare, nuk janë skenare mediatike. Unë mendoj që nuk do ndodhë një gjë e tillë dhe anglezët besoj që në këtë për sa kohë Trumpi e ka kërkuar takimin atje, pra është propozimi i Trumpit, nuk është propozimi i Putinit. Dhe Trumpi në këtë moment jemi sërish si me Gazën, pra ka vendosur fytyrën e tij në këtë aspekt. Besoj që në këtë aspekt administrata amerikane e ka bërë të qartë administratës angleze që çdo lloj veprimi nga ana juaj që do të cënonte jetën e këtij personi, dhe atëherë do të kishte një abandonim total dhe do të ishit do të ishit vetëm dhe në këtë vetmi atëherë Anglia ishte e mbaruar pasi nuk ka asnjë kapacitet ushtarak të përballet me një kundërpërgjigje të ashpër ushtarake të Rusisë ndaj Anglisë. Pra Anglia është një vend i mbaruar totalisht, i shkatërruar. Dhe nuk besoj që do të hynin kësaj. Normalisht që këto bëhen për arsye pastaj për të ngritur idenë që kjo është në rrezik edhe të anullohet jo, takimi, po pra qëllimi është për herë të parë në fakt qëllimi është i anullimit të një vendi absolutisht, sepse tashmë është ofruar, nuk është ai ka, shiko, deri para fillimit të luftës sa herë që Putini është ftuar në Bashkimin Evropian ka vajtur. Putini nuk e ka parë problem, nuk e ka pasur problem. Ka marrë pjesë sa herë e kanë ftuar edhe në konferencat për siguri të Mynihut. Ai ka marrë pjesë. Pra, nuk ka pasur problem. Gjithnjë ka vajtur në mirëbesim. Bullgaria kishte pra, ishte po, vetofruar. Bullgaria për... është vetofruar për arsye sepse Bullgaria e ka parë. Pra, shikoni, prandaj thashë, ka shumë vende evropiane të cilët po shohin që kjo luftë është e humbur në Ukrainë. Dhe atëherë, hajde të zëm një vend në këtë tavolinën sado pak, edhe si figurant, sepse nesër po ndryshon sistemi i sigurisë të botës, pra koncepti i ri i sigurisë, arkitektura e sigurisë. Dhe ata kanë dalë me deklaratën, pra ishte shumë interesante deklarata e ministrit të Jashtëm të Bullgarisë, i cili tha që sa herë që të bëhet llaf për paqe, ne nuk e pengojmë atë dhe do ta mbështesim atë. Po, po. Pra, kjo i hap rrugën që nesër.